shkuara është historia jonë. E shkuara është mjeti me cilin kemi udhëtuar për të ardhur këtu ku jemi. Dhe ka shumë njerëz që e kanë shkruar historinë me gjakun dhe me sakrificën e tyre. Ne jemi këtu për t'i respektuar, për t'i nderuar të rënë tanë në vazhdimësi. Dhe kujdesi që po tregojmë për sistemimin e varrezave dëshmorëve, jo vetëm këtu në Dibër, po në të gjithë Shqipërinë, është shprehje pikëspari e respektit që kemi për të shkuarën dhe e dyta e vendosmërisë për të çuar përpara idealet atyre që dhan jetën, që shkruan historinë e lavdishme të popullit shqiptar me gjakun dhe me sakrificën e tyre. Dhe ne i përulemi me respekt sakrificës të jashtëzakonshme që ata dhan për të ardhmen e Shqipërisë, për Shqipërinë e brezave tan, për atë dheun që duan për fëmijët tan. Sigurisht një mjedis më i sistemuar i vjen në ndihmë edhe familjarëve të mira dëshmorëve që nuk mund të harrojnë kur bashkë me ne sakrificën e të dashurve të tyre.